On the roads. Whoa, H-Man, Duda, what? Yeah. Money back, the on the road, on the roads. Yo. Yo, Yeah. Yo. Yeah. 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 Shumë vet ma mësu luftën e shpejt i kuptova. Shpejt ma hekën tutën lufta nga Kosova. Njoni ma mësoj thikën e tjetëri altin. I mësova këtu kejta të mnova Shamin ty pas ka ty tri shpia. Mu shpi mu bo rruga. Kejt mu ndeshin unë me kërë të bo kruga. Me teshe shumë gjona Të tu nor të vona. Shoqet kejt një ven Jarana me miliona. Këtë ty zotrunin Qytetin katunin. Dëmaj qëtësin qytet me shok kanunin. Altijat në kuk Kallashat në kërë Që kjo është jeta rrugës jo si ti. O peder muzikën që kem bo gjithmonë. U kam bo les për viktimat që hupshin e parat më thej. Mikrofoni është i jem, unë e kapi se erdu. Kur ta kapi mikrofonin tjerë, mund me pushu. Ja, shaj kem bo do sene, si kini pa filma. Kur ki pun me neve s'ni montaqe, as Lima, as Nano, as Berisha. Kur ki pun me bisha, shtinin kry për gjithmonë Double G e Nisha. U rrita në për rrugë të luftu me bisha të rrugës. Të më thonë njerëz pse pe vllap, po hin rrugës, po rruga unë përqeke. Edhe shush një stem, gjithmonë dikush të tek kur pishkeren këtë vend. Ja, kejnë kontrol, kejt veç po hajnë me gojnë. Mu e jeni tu ma lodhu me sillin këtë loj. Po folin kur s'po jom, kur po jom po ikin. Po dojnë fa për neve tu li histori e shpikin. Inshallah s'bohet repi qysh bohet Prishtin. Kom respekt për shokë atje po njoni tjetër ka shtin. Para syve m'vin e ma rejnë shpinën. Kishe na po bojna rap, kishe kontrollojnë pinën. On the roads, never come with bad results, 'cause I'm always spitting heat like a car with a bad exhaust. Yeah, I just spit like bad manners. My body never takes shots, it's a bad camera. Can't be iller, kid, I've been plotting beef. And bars got more filler than 10 rotten teeth. And I've been sick, like them cats that don't know they infected. I ball hard like my scrotum's erected. Not even God could cast that spell. Man, I got enough ammo to blast back hell. My flow sees sickness, these man are like he spit this. Leaving their heart racing but end with a weak finish. You're some barbarian dude, but I've got three. One barbarian, one guy, another barbarian too. Now you're starting your evasion plan. In the end you'll be saying we ain't the best like PlayStation fans.